Ça mendoni për shqiptarët e sotëm që janë në Venecia? Sa janë ata? Keni ndonjë shifër për në Venecia dhe në Veneto në përgjithësi? Më lejoj të bëj një parantezë për sa i përket Luciana Dinit. Unë kam fatin dhe nderin që të jem mik me të personal, e njoh prej shumë vitesh, dhe aktualisht një ndër restorantet në Rialto është 5 minuta larg shtëpisë së saj, kështu që kemi më shumë raste takohemi, flasim. Dhe ajo insiston unë shumë të kaq, limitet e mia, pse na mosha, po dua të theksoj që në arkivat e Venecias kemi një material të jashtëzakonshëm për sa i përket jo vetëm shqiptarëve të Venecias, por edhe lidhjet politike strategjike që ka pasur Venecia me Shqipërinë, të gjitha ato vepra, arte që akoma nuk dihen. Lucia insiston dhe thotë që unë me shumë sakrificë dhe me shumë mundim kam arritur të zbuloj vetëm 10% të asaj çfarë kanë bërë shqiptarët e Venecias. Dhe diferenca ndërmjet emigrimit shqiptar me emigrimin e arbëreshve është se politikat e Serenissimës në atë kohë ishin shumë të ashpra, ato nuk ishin politika integrimi, ishin politika asimilimi, ku shqiptarët asimiloheshin komplet, domethënë, në kontekstin venecian, kurse arbëreshët krijuan ato getot, rezistuan ndaj kësaj politike, edhe pse gjetën një politik, një kontekst jo kaq të ashpër sa Serenissima dhe Doge, dhe sot ata kanë arritur që të ruajnë gjuhën, identitetin e tyre. Sot ka shumë venecian, edhe në mbiemra, që kanë prejardhje shqiptare, po ata nuk i dinë. Dhe unë mendoj se ne duhet të punojmë që arkivat, materialet që janë arkivat e Venecias, duhet të nxirren nga studiues serios, po edhe nga shumë studentë që studiojnë Venecia ose në universitetet e Shqipërisë. Ky është një dimension, apel që ky është një apel, dramatik, një mision që ne një mision që ne duhet të bëjmë, një mision që ne duhet ta kryejmë, është amaneti i të parëve tanë dhe është ajo e padrejtësi që na është bërë ne nga historia, sidomos pas luftës dytë botërore, në 50 vjet ne kemi qenë të izoluar dhe këtu na janë mohuar shumë të drejta, shumë prestigje që shqiptarët kanë bërë jo vetëm në Venecia, por në gjithë botën. Dhe ne duhet të rikthejmë historinë, duhet ta rishkruajmë historinë. Kjo që thua lidhet në fakt me një nga të metat e gjithë qeverisjeve që kanë ardhur në Shqipëri, që nuk kanë investuar në financimin e veprimtarisë kërkimore, qoftë në arkivat e Venecias, apo qoftë në ato të Vatikanit, ku gjuha është latinishtja. Pra në fakultetet tona nuk po mësohet më latinishti dikur, nuk ka më latinolog, dhe kjo e bën Lucia Nadini që të jetë nga ato mohikanët e fundit dhe vetëm apo profesor Pëllumb Xhufin që është nga kërkuesit e famshëm të mesjetës sonë, nga figurat më të mëdha të medievaliste të shkencës sonë, por doja të trajtoja para se të mbyllim këtë dritare shumë të bukur që hapëm dhe që lidhi Skrapari me Venecian, diçka për komunitetin shqiptar sotëm, pra për rrethimin e dytë të Venecias. Ça janë shqiptarët e sotëm? Sa janë ata? Me çfarë merren? Nëse mund të na thuash diçka në një shpjegim të shpejtë. Po, kemi tre emigracione, kemi emigracionin e viteve 90, përgjithsisht janë të integruar në fushat e turizmit, restorantëve, ndërtimit. Pastaj kemi integrimin. Sa restorante kanë shqiptarët aty? Nëse mund të kanë një. Aktualisht numrin e saktë nuk e di, po mund të jemi rreth 100, 80, 100, ky është margjini. Flas për Bashkinë e Venecias. Po, një 100 në sa restorante? Po kalojnë statusin nga punëtorë që kanë qenë dhe tani po arrijnë edhe po administrojnë, po blejnë bizneset me aftësitë e tyre dhe me të vërtetë po tregojnë që janë shumë imprenditorë të suksesshëm. Vala e dytë, the? Vala e dytë është e viteve 2000. Dhe kjo përgjithsisht ishte pjesa e shqiptarëve që vinin për studime, flas në Venecia, por edhe gjithë Italinë, edhe me ligjin e ri Bossi e Finit, pasi u amnistuan shumë që ishin pa dokumenta, është edhe pjesa e bashkimeve familjare. Pjesa e dytë, domethënë, ka më shumë një emigracion më cilësor. Dhe këta, domethënë, janë të integruar jo vetëm në kontekstin e punës, po edhe në kontekstin social politik. Kjo është. Kurse faza e tretë janë fazat që janë në vitet e fundit, që është një proces fiziologjik. Sa, sa janë, domethënë, me shtetësi, pa shtetësi italiane? Sa veta janë? Në bashkinë e Venecias jemi 1600, kurse në provincën e Venecias janë rreth 44 bashki, jemi tek 7000. Po në gjithë Veneton, sa shqiptar ka? Në Veneto jemi 34.000. 34.000. Edhe me, me shtetësi italiane? Me dhe pa në shtetësi italiane. Pra ju jeni një faktor i rëndësishëm elektoral, qoftë për Shqipërinë, ku mund të zgjidhni një deputet ose dy deputet, po. dhe po ashtu dhe për provincat vogla në Itali, ku shqiptarët mund të jenë përcaktues për fitoren e një krahu apo të një krahu tjetër, apo jo? Për sa i përket politikës shqiptare, nuk e di se sa mund të influencojë, se duhet parë edhe numri i regjistrimit të shqiptarëve që janë bërë në deri në 4-5 mars. Nuk s'ke një, nuk i s'ke një ide, nuk ke një ide, okay. Nuk ke një ide. Kurse për sa i përket politikës italiane, unë mendoj se kushdo që kandidon, pretendon të bëhet të çojë përpara një kauzë politike apo të kërkojë përfaqësimin në politikë, për mendimin tim duhet të kërkojë votat e të gjithëve. Nuk funksionon sot për sot, se ne jemi në 2025-ën, tani ajo narracionja e emigrantit që ka ardhur, është integruar dhe që ai përfaqëson komunitetin e tij, për mendimin tim është e vjetër, nuk funksionon më. Kjo funksiononte në vitet 2010, 2011, ku kemi, domethënë, ndër të parët që ka qenë deputetja, pastaj u bë ministre Cecile Kyenge, pastaj më mbrapa kemi edhe një senator të Legës, po kjo nuk funksionon më. Kushdo, domethënë, emigrant apo jo emigrant, që pretendon të përfaqësojë, të jetë përfaqësues i një kauze, duhet të punojë për një temë të caktuar, për një politikë të caktuar dhe të kërkoj votat për këtë temë, për këtë kauzë. Dhe natyrisht normale që këtu edhe shqiptarët do, për nëse ata ndihen të përfaqësuar, mund të votojnë edhe shqiptarin e tyre. Po edhe ne shqiptarët në vitet e fundit kemi arritur që ne të integrohemi plotësisht, jo se mohojmë, ne jemi shumë krenar për origjinën tonë, po përfaqësohemi në komunitetin lokal për atë çfarë ne bëjmë, për atë çfarë ne përfaqësojmë. Emiliano është restauratori, Arbeni është që Emiliano, ma thuaj edhe këtë se koha është mbyllur, pothuajse, po ma thuaj në një minutë projektin tënd më të fundit, të cilit do kemi mundësit edhe t'i kthehemi për kinematografinë. Do në ça termash, për masat e këtij projekti, për masat financiare apo për masat e tjera? Po. Kam rreth 2 vjet që punoj për këtë realizimin e këtij projekti, është një projekt shumë ambicioz. Duam që të realizojmë një pol kinematografik në ishullin e Lidos Venecias, sepse atje zhvillohet edhe festivali i filmit, është i dyti për nga rëndësia pas Hollywoodit, po është edhe më i vjetri në botë, dhe aty ka një kontekst, pasi i gjithë ishulli i Lidos transformohet në ishullin e kinemas. Përveç kësaj ne do ndërtojmë, jemi në fazë realizimi edhe të një akademie, ku studentët të formohen jo vetëm në shkencat kinematografike, aktrim, regjizim, po edhe në maestranca, pasi ka shumë mungesa në këtë fushë dhe është i gjithë i ndoto i ekonomisë, dhe përveç saj ne do krijojmë edhe hapësira ku të rinjt venecian do vinë për të shfrytëzuar aftësitë e tyre për krijimin e startupeve, bizneseve në fushën e inovacionit digjitalit, sepse Venecia në vitet e fundit jeton vetëm me monokulturën turistike dhe kjo është një problem sepse po ndikon në shpopullimin e Venecias dhe duhen që të ndërmerren aksione konkrete kundra këtij degradimi, sepse kjo vërtet që turizmi është një resource shumë e rëndësishme për qytetin tonë, ne jetojmë atë, por në të njëjtën kohë turizmi po shpërfytyron Venecien, një qytet pa rezidentët e saj, domethënë një qytet pa shpirt, pa identitet, dhe duhet që neve ta konvertojmë këtë. Pas 30 vjetëve vetëm propaganda, propozime, u vlerësova nga komuniteti venecian, po edhe në nivel kombëtar. si një person që operoj me një veprim konkret. Unë jam duke punuar me projektimin, me realizimin e saj, kam paraqitur projektin në ministritë përkatëse, bëmë edhe një audicion në Komisionin e 9 Senatit që është kompetent për këtë, me presidentin e komisionit dhe deri tash kemi inpute shumë pozitive, kemi si ministritë, qeverinë italiane edhe Senatin me ligjin e ri që është në aprovim për të mbështetur financiarisht. Është një projekt shumë ambicioz dhe duke pasur mbështetjen e qeverisë kjo mund të transformohet në një opera publika dhe po me të vërtet po ndjej kënaqësi të mi sepse po vlerësohem dhe kjo po krijon edhe një konsensus politik, po vlerësohet jo vetëm nga shoqatat, nga gjitha realitetet që operojnë në fushën e kulturës, ndërmarrjeve kreative edhe të kinematografisë, po kjo po vlerësohet shumë edhe nga të gjithë qytetarët venecian, edhe në kronikën e lajmeve u vlerësua si opera e dytë e rëndësishme e Venecias pas industrializimit të Venecias në zonën e Margerës. Dhe shpresoj që të kem edhe një mirënjohje politike në të ardhmen. Unë të falenderoj, kaq ishte hapësira për këtë urë të rëndësishme kulturore, humane, që lidh Tomorricën, Skraparin malor me Venecian detare. Ishte kënaqësi, përshëndetje dhe gjithë sukseset, urimet më të mira për suksesin në këtë veprimtari që do ta nderoj edhe Venecian edhe Skraparin. Përshëndetje të gjithë familjes tënde. E falenderoj edhe profesor Hajriun, i cili na ofroi dëshmi për origjinën e këtij e këtij suksesi. Natën e mirë dhe mirupafshim, Emiliano. Ju falenderoj, natën e mirë. Faleminderit. Do kalojmë në pjesën e dytë që do të do të na çojë tek shqiptarët e inteligjencës artificiale. Do të kemi një të ftuar shumë interesant, Ravik Mimën, dhe do të flasim për atë mundësitë që kanë shqiptarët në këtë fushë veprimi të shekullit të 21.